Shumë jam e lumtur kur në fund të emisionit gjithmonë kemi fëmijë, të cilët përveç që na bëjnë krenar neve kur i shohim, i bëjnë krenar familjen e tyre, i bëjnë krenar gjithë ata shtetarë që i shohin bisedën dhe punën e tyre që prezantojnë tek familja jonë. Enis Kasumi dhe Ari Zuka janë dy nxënës të shkollës finlandeze, të cilët kanë qenë pjesë e panairit, të cilët e kemi prezantuar së bashku me zëvendësdrejtorin Jetmir Aziri, por specifikisht projektet e tyre i kemi veçuar për shkak të unike janë. Janë ndoshta unë jam pa fjalë kur i kam pa, sepse jo çdo kush mund të bëjmë shpikje të tilla. Grupi i fëmijëve dhe shokëve dhe shoqeve të tyre së bashku me këta dy që përfaqësojnë atë grup kanë bërë një punë të mrekullueshme dhe përveç që i kanë mrekulluar mësimdhënësit e tyre me suksesin, po ashtu kemi mbetë pa komente edhe ne prindrit që kemi qenë pjesë e panairit. Ari dhe Enis, mirëseardhë, faleminderit shumë që keni ardhur. Mirë se ju gjatë, faleminderit. Shumë kënaqësi me ju pas edhe me ju prezentu, shumë emocion për mua sepse me të thonë drejtë nuk është që marr shumë vesh nga fusha e teknologjisë, sidomos nga ana e prezantimit të robotit, megjithatë ajo mënyra se si ju e keni shpjeguar dhe mënyra se çka keni dashur me thonë është shumë e veçantë. Am tregon po e nisi me Enisin dhe për robotin, am tregon bashkë me shokët tuaj që jeni 6 nëse nuk gabojnë në grup. Qysh ke ideja me formu një gjë të tillë? Atëherë sipari faleminderit për juve. Unë jam Enis Kasumi, ne jemi grupa e IT Advanced, ku studium rreth IT-s, edhe na kem kriju këtë robotin që kem këtu në skenë. Jemi 6 persona të cilët e kem kriju, cilët kem punu në këtë projekt. Disa i kem pas, shumica i kem pas pjesë të ndara prej tjetrit. Ky është një robot i cili e luan rolin e Einsteinit. Ka me të regu rreth jetës të Einsteinit se so ka qena i gjallë. Ky është kriju me 3D printer, kurse sa i përket pjesës e brendshme, është krijuar me Arduino, disa servomotora dhe disa gjuhë programuese. Si projekt ka qenë kogja sfidus për neve, pasi që si ide kjo ka ordhë në shkullën finlandese i kemë disa panajira ku i kemë bojt, edhe unë atu kam marrë pjesë tuaj se për 3 vite rrazi, ku kam prezentu disa projekte unë bashkë me shukët, ku vitin e kalume kemë pas një aplikacion, edhe këtë vit kemë mendu diçka pak ma speciale me pas, diçka pak që nuk e ka kriju kërkush. Edhe kemë marrë deri të përfundimi i këti robotit. Ky është, ideja ti është më kriju edhe i gjithë trupi, për momentin e kemë veç pjesën e kokës, ku edhe kjo është ma funksionare edhe është pak ma speciale, pasi që si që tash kuj ka me lujtë rullin a Einsteinit, edhe të pjesë e kokës dhe me thonë, na kem punu pak ma shumë, kuptuhet, na ka marrë ku. E nisa, ka qenë e vështirë me i gjetë mjetet pa iset për me modifiku dhe me kryu një robot të tillë? Kem pos disa vështërsi sa i përket të gjetjes e pjesëve, pasi që në Kosovë disa në kanë mungu, disa i kemi gjetë, po është deshtë me dalë jashtë shtetit për disa servomotorat shumë të vogël cilët janë, po e kanë funksionin të i për të madhë, ku ato në ndimujnë të levizja kokës, levizja nofullës edhe e syve, edhe kem pas pak vështërsi, po si do qofti kem gjetë ato edhe pasaj kem fillu me pun të apet, ku kem bejtë, se tu nuk kina mujtë për shambull me bu njëherë një pjesë, tani një pjesë, është desht me shku step by step. Dhe tani është desht disa në kanë marrë ku dhe i kanë ardhë, se dhe i kem shku me i marrë. A në shani komunikanë? Po, kjo është i gjithë i funksional. Për momentin i kem bloku disa funksionit, pasi që se që tash kjo ka dhe pjesën e trupit. Trupi është statik, nuk leviz. A mu besi që të ardhme kam me vazhdu, halja se unë tash i kom përfundu shkollin, kam me vazhdu edhe me krijimin e trupit. A mu këtu e kem veç pjesën e kokës edhe nuk është tepër stabil, për ata i kem bloku edhe disa levizje edhe disa funksionet tjera që potencialisht më me i pas. Po, si dhe qofti gjithë e është funksional, do më thoni e njësë dërisa ti e regulan në mënyrë që të komunikojmë pak me Einsteinin, unë dëdoja shumë me Arin me u informu pak, për mduket është si serë, apo? Po. Pse vendosit me bo një serë? Okej, pro, kjo është serë a meqme, ose në anglisht e thros me smart greenhouse. Për këtë vetë, në science fair, unë bashkë me një prof të matematikës, kemi vendos me bo në serën e meqme, për arsye se i nevojitët populatës. Ideja e kësaj sere është për, qëllimi i kësaj sere është për të ngritur, dhe më thonë, efikasitetin e mbikëqyrjes të bimëve, edhe për të
edhe për me ndalë, mës me pas nevoj për njerëz me punu ma në sera dhe në agrikulturë, sepse interesi ka shkuar shumë aposhtë në vitet. Do me thonë, kjo do të funksionoj pa punëtor fizik? E gjitha vetme. Qysha, mund është me nga tregu pa kore? Po, tani do t'ja demonstraj. Hajde t'lutna. Do me thonë, sera e ka 3 sisteme. Apo do me donë nga ona tjetër, a i ndruan nëse donën e dalë të karikja jote, po? Okej, do me thonë, sera ka 3 sisteme. Sistemi i pari serës është sistemi ujitjes. Ideja e sistemit ujitjes është që kë pompa ujit do t'jep nga tenka, do t'a fuqizoj serën me uj, që bimët të janë të të kohët të freskëta. Kjo sistemi ujitjes punon nga senzori kitronik, i cili e ndalë kër nuk ka nevoj, dhe me thonë është senzori lakështis, tani vetë sa për me ndalë do t'ja të regoj. Këtë si që shëni, senzori tani u ndalë për shkak se të regon që ka mjaftushëm lakështi në brenda serës. Aja është senzori cili lidhët me greenhouse board, dhe të shkët që lidhët bashkë me mikrobitin. Aja është fundi i sistemi të parë. Sistemi në dytë e kemi sistemi në temperaturës. Dhe me thonë, sistemi të temperaturës funksionon nga servomotori edhe nga kja. Kjo është mikrobiti. Mikrobiti e tregon temperaturën brenda serës tani, këtu. Për momentin është 25. Edhe e mon stabile. Po, e mon stabile. Nëse temperatura rritet për mi 25, atër ka nevoj më shumë për aerosje, atër hopët edhe kjo. Mirë, po tani është temperatura 25, kështë nuk ka nevoj, është hopër vetëm ventilatori. Aji që është në ajrën brenda dhe e nxerë jashtë. Po, po, po. Pasta i kemi, dhe me thonë, e kemi panelin solar. Paneli solar është që me bomba efikase serën, edhe gjatë gjithë kohës me marë fuqin nga dili, dhe me thonë për me vazhdu një projekt të ripërtreqëm. Këtë të në koni fuqizon baterit që gjindën këto, edhe pasi që ato të argjohë nuk ka nevoj për me i bë për seri. Se të i rimbush. Po, i rimbush baterit. Edhe për sistemin e fundit, e kemi sistemin e diellit artificial. Mënyra se si dielli artificial funksionon, edhe kjo është pjesë e sistemit të temperaturës për të ngritë temperaturën. Dhe me thonë këtu, shpejt ja bëjmë një ambient, në të cilin, nëse nuk ka bëllë dritë, atër kjo e detekton që djelë ka nevoj për nxehtësi, po mungën djelë. Mirë po tani, ka bëllë dritë do dhonë, kështu që senzori nuk e gjenë nëvojshme që mundezë. Mirë po e shumë, si të mblojmë senzorin me pak ersirë, po me pak sekunda ersirë, atër ndezët. Edhe kjo, pse bën pjesë edhe kjo në sistemin e temperaturës, është për shkak se e rritë temperaturën brenda serës. Është ndarë në dy pjesë. Njëna pjesë, e cila gjindët këtu, është bërë për të ullë temperaturën, kurse pjesa tjetër është për të rritë temperaturën brenda serës. Edhe shumë i gradualisht, nëse e lojmë shumë desk, të gjatë kohës, do të rritë temperatura. Kjo është prototip, mirë po nëse bëhet në jetë reale, më e modhe, atër do të me morë dritat të cilat kanë shumë volt, edhe temperaturën e qojnë gradualisht më shpejt. Këtë kjo është e ideuar që mungesa e punëtorve fizik, të temi. Po, mësë me pas nevoj për punëtor fizik. E gjitha do të kryet me një funksionim të kësaj sistemet të cilin e keni ndërtuar. Po, unë dhe një profesori matematikës. Dhe profesori, dhe nuk e pas të një grupë se e nisi. Po, jo nuk u pas grupë. Ti bashkë me profesorin e matematikës dhe një serët t'il rekomandohet edhe për ata të cilet me të vërtet ka serat të mdoja dhe biznesi tyre kryesor është sera. Po, kjo zakon është edhe përdorës për shambull në vende ku ka shkretir, për shak se kushtet nuk janë shumë ideale ku mundën më rritë bimet, kështu që kjo e bën një ven ma të sigurt. Oke, shumë interesante. Për ndryshe, e ja ullo are, për ndryshe të gjitha projekte të nëzënzve të shkollës finlandese i kemi prezentuar dhe të familia jonë dhe të emisione tjera në kanal 10, por që do t'i prezentojme dhe tutje me shdashur për shkak të gjithë mrekullisë që s'jelin dhe na tregojnë e na mësojnë nëzënzit e kësaj shkollë. Ne me shumë knaci i prezentojme dhe do shkojme dhe në shtator t'i përcjelin vazhdimësin e punve dhe projektet e panajirit të arshëm. A do të komunikojmë pak me Einsteinin? Atër po, të kjo pjesë e vishit këtu, Einsteini e konë një mikrofon, ku ato ka me morë zonin të onë, nëse me konë komunikon këtë. A dronë me pytë diçka Einsteinin? Vishë më nëshme abu kushetja, mu anglisht dhe është. Oke, a di komunikot të pytët që i dhe Einsteini, unë e për ju në dëgjaj. Who are you? Ta shkjo e merë, e gjenërën, këtu i kemë edhe kablot ku e bjanë dhe më thonë, e gjenëran këtu e kemë kodin edhe pas taj e këthem përgjigjet. Hello, I'm Albert Einstein. Born on March 14, 1879.
E kjo pjesa do më thonë e marrë shpejt këtu, edhe gjeneruhet pjesa e zinjit. Enis këto informacionet që i thot Einstein e ja keni të programune, i kot limitune. Po, këtu e kem bu një pjesë është ku është e bu një pjesa, dhe më thonë, e elektronikës brenda, ku edhe i merë këtu zonat apo shfar dhe qoftë. Dhe pjesa këtu brenda, nëse mundet me fokusu pjesa kamerës, e kem disa Arduino, ku për mes asoj Arduinus i merë levizit e nufullës edhe levizit, do më thonë, ku të full kë, që vjen, do më thonë, prej këtuhit. Edhe të pjesa e këtyne vrimov këtu, është mikrofonin brenda, ku e merë zonin e njëriut, e vjen e gjenerën, na për gjenerim e kem bu një kod, një chatbot, e i cili është i programu me gjuën programu se Python, ku ato është e kem bu një chatbot si ChatGPT-ja, ku na i kem shti disa pytje edhe përgjigje për cilat njerëzit mundin me pyta rrethjet e Einsteinit, edhe pas taj kjo e gjenërën të kompjuteri, edhe këtan përmjës pjesës të goja këtu është spikeri. Edhe tani prej ato, do më thonë, këthejt përgjigja. E vetëm edhe një pytje, Enis, nëse në lisën e informacioneve që i keni programu, e bojmë pytjen e vjetë që e ka të programu në kjo e identifikan, nuk e qëtë përën programu? Nëse dalut pak më herët, kjo vënej dhe e këthej përgjigjen, se e gjenera, po, cëla është, do më thonë, cëla jo, cëllën përgjigje ose pytje e kemë pytë na. Edhe nëse shumë ka pjesa jashtë me kjo, edhe në duket pak më thjeshtë, nuk duket që ka të e përpun, amo të pjesa 3D printimit për shambull jashtë, pjesa konstruktit robotit, nga marrë të e përkose vënën, po edhe të pjesa e kodit e programimit është të e përpun. Sepse printohet si cila veç e veç, nuk printohet si tërsi. Këtu vetëm nëse që mundujmë, amo nuk janë do më thonë ma nuk heken, përveç që na kemë ndu milion këto dy pjesë të veshit për mu hek, për arsye se prej këtyne këtu, merët edhe zonë si që tash, edhe nëse na herë kemë defekt me mikrofonin ose diçka, duhet diçka po. Se të pjesa këtu e ka mikrofonin, ku e merë zonë. Edhe e ka dykon mu zgaboj prej një meter larkësi, mundet me marë zonën e njerive. Po, është shumë interesante, unë shumë rallë gjindën para intervjisave, kur mes duke analizu e me mundu me studiu që shkene arritë, sincerisht ju përgëzaj edhe ju vlerësaj për krejt idin, punën edhe suksesin që keni pas, shumë mburje për krejt atë amësimdhonsa që janë pjesë e shkollës t'juj edhe shohen suksesin e juj, edhe shumë po dhe unë shumë klasin me pas një mundësi me full me juve, me shpalozit diçka kashtë veçanë. Që që një falenderoj shumë, Enis dhe Ari. Falenderit shumë. Falenderit shumë për juve. Shpresoj që në panajirin tjetër, nëjse Enis i pas ka më baru, po do të nga vizitosh Enis, nështë ta. Ari do të vjen me një ide ende halamë e inovative. Falenderit shumë, djem. Falenderit shumë për juve. Dashur miq, kemi qenë së bashku me nxënësit e shkollës finlandeze. Mos harroni, është koha e regjistrimeve në shkollën finlandeze. Kanë mbetur numri i limituar i nxënësve të cilët do të pranohen edhe tek programi Impact Risia e kësaj shkolle, por edhe tek programi i rregullt i kurrikulës së cilën shkolla finlandeze tash sa vite funksionon. E gjeni në Facebook dhe Instagram për të gjitha informacionet. Ne do takohemi javën tjetër në orën 16, ju vazhdoni me qëndru me televizionin Kanal 10.